telefon. Po sepse jeni subjekt i punës time të përditshme, është thjesht. Të lutem, që të mos keq interpretim. Që të mos krijojmë edhe keq kuptime, dua të di një qëndrim tuajin. Mos i firm. E keni marr dje apo nuk e keni marr dje dosjen? O zotri, e nuk ti jap llogari. Po mirë, është një pyetje që po ja bëj mbase merreni dhe zyrtare. Nuk dua të merrem as me gazetar as me kamerman. Po më intereson pala ime ti bëj mbrojtjen efektive ashtu siç i duhet. Dhe më duket se ja bëra. Dhe të merr ari. Çfarë kërkuat në gjykat? Nuk ja pas një ashtu, ua ka dhënë në gjykata. Po mirë, vetëm i gjë nëse mundet. Je keni patur kohë të njiheni me aktet dhe ju ishit përfaqësuese